Jo nuk kam më për procedurë. Jemi futur në, jo nuk kam më për procedurë. Jemi futur në rendin e ditës. Zoti Çuçi, po. Zonja kryetari, lutem shumë, fillojmë normalitetin edhe seancën, sepse nuk mund vazhdojtë që. Për procedur meret vetëm një herë fjala. Edhe, më falë, me more e përmëndet qështjen, për atë qështjen kam folur edhe tre tjerë, dhe këtu nuk kemi as pazar, as opinioni i Febziut, e as paku ku do të shkojmë të japim shpjegimet tona lidhe me gjithë pretendimet që kemi. Këtu jemi në parlamentin e Shqipërisë. Dhe duhet të funksionojmë si pas një regulore që e kemi miratuar gjithë bashkë. Dhe regulorja e ka shumë qartë. Flitet vetëm një herë për procedurë, flitet vetëm njëri për një çështje të procedurës dhe vazhdojmë në seancë normale. Dhe nuk mund ta anashkalojmë interpelancën, se ndryshe pasaj do mendojmë që nuk janë të rëndësishme interpelancat. E thamë dhe është shumë e qartë. E diskutuam në konferencë kryetare dhe më vjen shumë keq që i le hapësirën prapë këtu në seancë për diskutuar një gjë që s'ka vend për diskutim, sepse rregulloria e ka shumë të qartë. Kërkohet interpelancë vetëm për çështje që janë veprimtari e Këshillit Ministrave, e Kryeministrit apo Zëvendës Kryeministrit, apo ministrave të veçantë. Dhe nuk kërkohet interpelancë për shpifje, sepse ndryshe ky parlament do të merrte fund. Kështu që ju lutem shumë, vazhdojmë me interpelancën. Sonja Zhupa, faleminderit. 7 minuta keni në dispozicion. Faleminderit.